Kimi, lindim plaje Nova Mahala. L'estremo dettaglio, lui si faceva, lui si controllava lo specchio, anche il trucco. Il figlio di arte è padrone di Itaca! Jetën dhe veprën e aktorit të njohur shqiptar Bekim Fehmiu tashmë mund ta shohim edhe në dokumentarin biografik me skenar nga Fari Musliu dhe me regjin nga Valmir Tërtini, i cili u shfaq premier në kineman ABC në Prishtinë, vendi ku Bekim Fehmiu ka qëndruar sa herë që ka vizituar Kosovën. Dokumentari shpalos rrëfimin e një aktori të keq kuptuar, pra prezantohet e vërteta e tij nga faktet vizive, fjalët e tij, shpjegimet e të afërmve e deri tek pikpyetjet e krijuara ndër vite. E pranishme në premierën e filmit ishte Branka Petriç, bashkëshortja e Bekim Fehmiut, e cila u mirëprit me duart rokitje nga të pranishmit. Mirëdita. Veoma sam sretna i uzbuđena. Jam shumë i lumtur që jam këtu së bashku me ju dhe sa herë që Bekimi ka ardhur në Kosovë, ka qenë me familjen e tij. Vendi në të cilin ka qenë i ulur ishte hapësira kinemas ABC. Dhe gjithmonë kemi prit në drekë së bashku me motrat e tij, por kur nuk e kemi ditë se kur do të vijë, sepse ka qenë me vëllezrit e tij dhe shpesh i kam thënë, pse asnjëherë në jetë nuk na ke treguar se a do të vënohesh së paku një apo dy orë. Mirë po, kjo asnjëherë nuk ka ndodhur. Gjithsesi, jam e lumtur që një pjesë e familjes ende është këtu dhe gëzohem që i shoh ko pas kohe. Para premierës së filmit dokumentar, bashkëshortja e Bekim Fehmiut, Branka Petriç, u prit nga kryetari i Prishtinës, Përparim Rama, i cili ia dorëzoi mirënjohjen e kryeqytetit në shenjë vlerësimi për veprën dhe trashëgiminë që la ikona e artit dhe kinematografisë Bekim Fehmiu. Me shumë krenari, po e kurojmë ne si kryeqytet i Prishtinës, e në të cilin arti i shtat, rrëfimtaria, si dhe historia e përbashkët e popujve të Ballkanit ndërthuren nëpërmjet një emri të përveçëm, ati të legjendës kinematografike, shqiptare, jugoslave, botërore, të madhit Bekim Fehmiu. Prej hapave të parë artistik, që i nisi në kaldrëmin e Prizrenit të fëminis e deri të reflektorët e ndritshëm të Hollywoodit, Bekim Fehmiu u ngrit si një gjigant që i ka përceu barjerat e kufive dhe për këtë arsye dhe emri i tij do të mbetet i gdhendur përgjithmonë në peizazhin kinematografik botëror. Prostor, kde që se to desiti. Odabire mesto gde će se to desiti. Način na gde će otići onaj metar. I čvrsto, i u ruci čvrsto je držao pištolj. Bio je pokriven. Sa strane su stajala njegova dva oproštajna pisma, njegov sat, koji stalno nosim. Praskozor je. Mi svi stojimo pored obale. Ovaj, Uniks ulazi u reku, nosi onu urnu, tešku. I najedanput, ali to tako brzino, ono pepelo nije bilo, ja prosto potrčim. Filmi dokumentar Bekim Fehmiu nis me vdekjen duke zbuluar të vërtetat e vetvrasjes, pastaj lindja e deri te kulminacioni i tij, shkëlqimi dhe rolet e mëdha. Si u bë i njohur në ish Jugosllavi, një aktor shqiptar i cili u pranua në Akademi të Arteve me kusht e pa njohur gjuhën serbe. Krimi i familjes me Brankën, largimi nga skena si protest e të tjerë, të gjitha këto shpalosën me fakte në këtë dokumentar. Ikro!
Kosovë! Jo, dy gjëra vendimtare që më kanë nxit edhe të futem në këtë projekt. Që gjeneratës e vjetër t'ja kujtojmë kohën kur Bekimi ishte në zenitin e vet të aktrimit dhe kur shqiptarët e Kosovës sidomos ndiheshin si pjesë e civilizimit botëror. Me që Bekimi, edhe pse na kemi dëshirë shpesh të përdorim atë anën patriotike, ka bërë disa gjeste që deri atëherë askush s'i ka bërë. Fjalia e tij se kush kel komba ime në Shqipëri, refuzimi i tij që të ndryshojë të paktën edhe shkronjë të emrit të tij dhe paraqitja e tij në hotelin Pierre në New York me veshje të stilizuara kombëtare flasin mjaft. Por mbi të gjitha, Bekimi ka qenë profesionist, të jetë i lartë dhe perfekcionist, me kodet e ashpra njerëzore dhe profesionale. Dhe tjetra që gjeneratës së re t'ja prezentim një vlerë të jetë madhe, një minjer ari që e ka Kosova, për të parë dhe për të mësuar se si në kushte shumë të vështira, në konkurrencë shumë të madhe, me punë, me sakrificë, me përkushtim, arrihet suksesi të jetë i madhë dhe bësh yllë botëror. Me këtë film që përmbledh jetën e Bekimit prej lindjes në Sarajevë e deri në shuarje në Beograd vitin 2010, është një prezentim pak më ndryshe i asaj që ne e njohim Bekimin kryesisht si artist, por edhe si shok dhe mik shumë nga ne. Por jo dhe pjesën tjetër, filmi e prezenton Bekimin në jo në totalin e plot, por një pjesë. Shpresoj se publiku kosovar dhe ati gjithë balkanik, evropian, por dhe botëror, ndoshta do t'ja prezentojmë në një vëllim më të madh, me që e gjeston ideja të përgatitet një serial televiziv me 4 apo 5 epizode, me që kemi mjaft material. Shumë detaje u zbuluan ndër vite në mënyrë që të plotësohet dokumentari Bekim Fehmiu, që është realizuar pa narracion, por me intervista dhe është xhiruar në 6 shtete: Kosovë, Shqipëri, Bosnjë, Kroaci, Serbi dhe Itali. Ideja nisi në një promovim libri të Fariu. Ne nuk nisëm direkt me filmin. Pra ideja lindi në Gjakov, takimet të gjitha ndodhen në Prizren, por Prishtinën unë gjithmonë e kisha në zemër edhe mendova që këtu do pritet jashtëzakonisht mirë, sidomos nga Ministria Qendra Kinematografike. Ne deshëm të nisnim gjirimet që në fillim të vitit 2019, por mos financimi nga Qendra Kinematografike dyherë dhe Ministria Kulturës dyherë në ashtynë. Dhe me thonë, në këtë dokumentar mund të shihnim edhe Musa Ramadanin në intervist, por një se kapëm sepse iku. Ma dje edhe bashkimi do ishte vllai Bekimit sot me ne që ta shikonte, por e shtym. Por prap filmi zgjati diku mbi 5 vjet realizim dhe jam i lumtur që jam këtu. Për herë të parë, dokumentari Bekim Fehmiu u shfaq premierë në Tiranë, pastaj në Prizren dhe tani në Prishtinë, për derisa do të ketë edhe disa premiera të tjera në vendit ku është xhiruar e po ashtu edhe në New York. Bekim Fehmiu mbeti ndër të vetmit aktor shqiptar i cili arriti të luajë në filma dhe seritë më të njohura botërore, sikurse Odiseu, Aventurierët, Rruga, Vitet e Nxehta, Dezertori e të tjerë. To me to have found you.
Për her të par, Suhareka bëhet me festival të filmit, ku për 5 net, 5 filma nga Kosova të realizuara në vitet e fundit e që kanë shënuar suksese edhe në skenën ndërkombëtare, janë shfaqur para publikut në shtëpinë e Fellbahut në Suharek. Filmi Cirku Fluturues i regjisorit Fatos Berisha e ka hapur edicionin e par të festivalit. Është shumë e rëndësishme në fakt të ketë sa më shumë festivalit filmit, javat filmisht, që çdo që quen, në sens është e njëjta gjë. Unë në fakt jam shumë i lumtur që filmi jonë, si për fluturus, për e hapë javën e filmit këtu në Suarek. Kjo do të mbetës në histori për të festivalit të Suarekës edhe qytetit, po edhe për neve është shumë më rëndësi. Shpesoj që kemi kombën e letë. Besoj që për qytetin e Suarekës është përgjithësi për komunën, në është shumë rëndësi. Gjitha aktivitet kulturore për posaçërisht, si që është dëshmu, jo vetëm të ne, që festivalit e filmit janë përveç për komunitetin artistik filmik, janë transishtëm shumë për qytetin. Dhe në thonë gjitha do të shifët ajo në vitet në vazhdim, fillimit janë gjithmonë pështira, për në vazhdim gjitha para gjitha cent investum për mbështetit e javës i filmit këtu, do të kthehet shumë fish pastaj në mënyra të ndryshme për qytetin, për publikun, për kënaqësinë e publikut, por edhe për ekonominë e Suarekës. Pesë filma të njohur nga Kosova e kanë karakterizuar edicionin e parë të festivalit të filmit në Suarek, si Cirku Fluturues nga regjisori Fatos Berisha, Vera andron detin nga regjisoria Kaltrina Krasniqi, Nëntori i ftohtë nga Ismet Ciarina, pastaj katër filma nga regjisori Besim Kuzmajli, si dhe filmi Shok që një herit e ka përmbyll festivalin. Mali, shta e? Ja sam Petriti. O, Petrite, ti si? Sigurisht që është e rëndësishme, pavarësisht që na nuk kemi një vend adekuat, nuk kemi një shtëpi të kulturës, po e kemi një qendër rinore që i thomë ne shtëpia Fellbahut, edhe gjitha aktivitetet kulturore mbahen këtu. Kjo javë e filmit është shumë e rëndësishme për qytetartë, si event kulturore para punës, po edhe për të shfaqë filma se jo të gjithë kanë mundësi si në qoftë në aspektin e angazhimeve të punës, po edhe në aspektin ekonomik. Qëllimi jonë është me nisë, po më duke që nisim barë edhe gjithsesi. Përveç kësa shtëpije, kryetari na premtoi që shumë shpejt do ta kemi edhe pjesën e objektit ku janë përshime teatri, kinemaja e shumë sektor tjerë, edhe kur e kemi, të më thonë, infrastrukturën, ajo nuk diskutohet që synojmë që të ketë jetë gjatësi. Edhe kur nuk jemi ne, t'jenë gjenerata tjera që do të vazhdojmë, sepse nuk jemi me tapi këtu, është për qytetartë, normalisht në organizim jemi ne artistët e komunës sonë, po pa përjashtu askant kushdo që dëshiron të jetë pjesë e këtij organizimi. Gjithashtu në kuadër të festivalit të filmit në Suarek, që është përkrahur nga Drejtoria për Kulturë e kësaj komune, është mbajtur edhe punëtori ku janë përfshirë nxënës të shkollave të mesme dhe përveç pjesës teorike është mbajtur edhe pjesa praktike ku nxënësit kanë mësuar më tepër për procesin e realizimit të filmit dhe më pas e kanë praktikuar. Atlaset etnografike të fshatrave në Kosovë dhe Shqipëri ishte tema e tryezës shkencore në të cilën u diskutua për reflektimin mbi kompleksitetin e ulumtimit të fshatit bashkohor, ku studiuesit nga Instituti Albanologjik i Prishtinës, bashkë me kolegët nga Instituti Antropologjisë Kulturore dhe Studimeve të Artit në Tiranë, kanë shkëmbyer ide e diskutime nga përvojat e ngjashme të ulumtimeve në terrene përkatëse. Shumë domethënës, nuk është i lehtë. Gjithmonë ka edhe më shumë për të bë, dhe këto 10 fshatra të cilat i kemi zgjedhë një për këtë projekt një vjeqar, shpresojmë që të vazhdohen të studiohen edhe tjerat viteve në vijim, sepse është një punë mjaft urgjente, duke marë parasysh dinamikën e jetës dhe ndryshimet të cilat përpëson shëshërija në përgjësie fshatrat në veçanti. Dhe cilat pjesë të Kosovës janë përfshirë në këtë projekt? Janë përfshirë disa krahinat, si që quajmë na etnografike, do më thënë zymi i Hasit, Brodi i Gorës, zyma e Karadakut të Shkupit, apo Malizit të Shkupit, jezerës i Fush Kosovës, kemi fshatra të Rugovës, Junikun që i bjen Rek, Babaj Bokës, Reke Keqe,
pastaj kemi disa shotra të shales së bajgurës, prekazin e drenicës, dhe zdia i përmendat gjitha, mirë po janë 10 fshatrat të cilat kanë qenë fokus i ulumtimit ton, mirë po gjithse janë prek 18 fshatrat duke marë parasysh afrin e këtyre fshatrave qoftë kulturore, qoftë sociale, me fshatrat për rrath. Gjitha rriturat tona, incizimet tona, intervistat, bashkëbisedimet që kemi pas me njerëz të mrekullueshëm në gjithë fshatrat dhe me të vërtet nuk di se cili fshat është më i mirë se tjetri në mesin e këtyre detve që i kemi kontaktu. Besoj që do të jenë material, do me thënës, jo vetëm për studiusit e kohës sotme, po edhe gjeneratat e reja. Ky projekt ka për qëllim që të plotësohet pasqyra e fshatrave në Kosovë dhe Shqipëri, të thellohet bashkëpunimi ndërinstitucional dhe të harmonizohen metodologjia dhe teoritë me të cilat punohet dhe hulumtohen në këto fshatra. Atlasi etnografik, fshati dhe moderniteti mbi sfidat e një projekti kërkimor ishte tema të cilën Olsi Lelaj e prezantoi në kuadër të tryezës shkencore. Zeli i madh i kërkuesve ka bërë që këto kërkime kryesisht zhvilloheshin me fonde personale në shumë raste, ose me ndonjë mbështetje tepër modeste nga institucioni. Por më në fund, mas përpjekjeve dhe mas ndërtimit të një plani kërkimor dhe aplikimi të projekti, ne propozuam këtë idenë e një projekti kërkimor i cili në njërë nën kërkonte jo vetëm për të kuptuar për masat e ndryshimeve që kishin ndodhur në ruralen në Shqipëri, por gjithashtu për të parë në anën tjetër në çmas ndryshimet e vendosura në plan krahasimor me ato kërkimet të cilat buronin nga trashëgimia arkivore e etnografisë në Shqipëri, na jepni mundësinë tani më të shikonim në një optikë më të gjerë dinamikën e rurales jo vetëm në Shqipëri, por në Ballkan, në Mesdhe dhe pak më gjerë. Është pasuri për faktin se ndëgjojmë përjetimet edhe perceptimet ato që ju thatë të banorëve si i shohin ata, si kuptimsojnë jetën e tyre dhe si raportin e tyre me shoqërinë, me mjedisin, me tjetrin. Edhe duke që i ka gjithë shtresat të në arrisin shumë mundësinë e krahasimit, analizës më të thellume, antropologjike, historike, gjeografike, gjeografisë romane. Albnora Dushi nga Dega Folklorit, Instituti Albanologjik i Prishtinës, ka prezantuar temën e shenjta dhe mbinatyrshmja në rrëfimet personale, pra praktika rrëfimore nga tereni. Ajo që më ka intrigu në gjatë këtyre hulumtimeve, ka qenë se fryma e shenjtë e besimeve vazhdojnë tjetë shumë e fuqishme, kuptohen në zonat caktume, por njerëzit vazhdojnë të besojnë dhe të lidhen me shumë rite, me shumë kulte, me shumë, për shembul, kom gjithë materiale shumë të pasuna në zonën e Zymit, në zonën, më thënë, Hasim, Shatrat Zym, Shëngjergjë, në Babajt Bokës, që e kanë tyrben, në vendet të tjera ku kanë teqet tyrbet, jo gjithmonë, do më thënë, të lidhura me të gjitha fetë ka njerëz besimtar të shumë dhe rrëfimet e tyre i kanë gjithmonë të lidhura me besimin shumë të madhe. Kjo është një pasuni shpirtënore që mendoj, domethënë, sidomos për mua si folkloriste, është material shumë i fuqishëm edhe shumë i bukur për ta interpretuar matutje dhe për të nxjerr mënyra të tjera të zbërthimit të traditave dhe të kulturës sonë. Fshati ofron gjithçka. Fshati është shumë një botë shumë e pasur me gjithë shumë aspekte dhe mundësi që ne të marim ato që na interesojnë. Duke filluar, për shembull, tema shumë të ndryshme kemi arrit të bojmë. Me interes për mu kanë qenë tema migracionit që shati i sot në Kosovë është transformuar shumë nga ato që ne i dim, për shkak të rrethanave të me thënë që na përballim për çdo ditë me migrimet. Kemi arrit të marim tradita shumë të vjetra, ato që po përëndohen, edhe treja që po kryohen. Kemi arrit të marim mënyrë kështu loj rëfimet shumë të ndryshmet, më shumëve, po edhe të brezave të rritë, cilët ndonëset pakt vazhdojnë me qenë në banorës fshatrave. Kemi marrë shumë edhe
tradita treja, të cilat nuk kanë qenë më herët. Në këtë projekt janë prezantuar rezultatet nga hulumtimi një vjeçari studiuesve në teren për atlasin etnografik të fshatit në Kosovë, ku janë përfshirë historia e fshatrave, mënyra e jetesës në të kaluarën dhe sot, familia, struktura, banimi, ushqimi, pastaj rritet e ciklit të jetës, rritet e motmotit e të tjerë. E përkohshmja nuk ekziston vetëm në formë abstrakte, por në fakt mund të jetë prekshme, e ndjerë, e perceptuar dhe pjesë e përditshmërisë. Ky është koncepti i ekspozitës Ekzistenca në të përkohshmen, që na sjell reflektime mbi atë që është permanente. Edicioni 11 i ekspozitës në Ndërkombëtare të Artit Bashkohor Net Rjet, e cila organizohet me përkujdesjen e Expo Art 40, është hapur në Qendrën për Praktikë Narrative në Prishtinë. Koncepti lidhet me të përkohshmen, është një studim që kam kohë që e zhvilloj, dhe me qënë se kisha fatin t'jem kuratore, vendosëm bashkarisht me ekipin edhe me drejtoreshën e projektit që të vazhdojmë me idenë të përkohshmes, me që në vazhdim të intervises dhe shtjelojmë bashkë se si e shojmë neve që është faktikisht shumë konkrete me situatën që do të vazhdoj të kemi në përgjithësi, qoftë në aspektin arkitektonik, pra si profesor, qoftë në aspektin shpirtëror, se kjo ka qenë edhe qëllimi i përbërjes e ekspozitës. Atër Bora, le të vazhdojmë dhe të ndjekim konceptin e kësa ekspozite, po shkojmë të kshenja cilat janë vendosur dhe cilat na qojnë të kse cilja prej punimeve që është prezentuar në këtë ekspozitë në 30. Po e fillojmë të shta me Rubinin. Rubini është nga Shqipëria me sa di dhe ka prezentuar këtë vepër në këtë edicion të 11. Po, Rubini është nga Shqipëria, si që thonë ju, është një artist i cili ka vendosur të luaj me të përkohshme në aspektin se në momentin që dërgojmë fotografi njëri tjetrit, qoftë ajo personale apo qoftë jo, do të mbetet një shenjë digitale ose digital footprint, nëse mundemi me thënë anglisht. Që nuk mbetet personale, por mbetet më personale. Një gjë që mendon që do ishte e përkohshme, faktikisht ka lënë shenjë dhe mundet me u shpërnda padashje edhe me cënuate që ti ke mendu që është faktikisht personale. Me gjithë se artisti është tregu i kujdesshëm dhe nuk ka përfshirë ftyra, por identitet. Në koncept, a i donë që të dramatizoj ashtu, që të mund mendosh ti dhe unë, ose kushdo që ishe që kishte e mujtë me qenë edhe ftyra, në rast tjetër. Artisti Erion Klokoqi është prezantuar në këtë ekspozit me vizatimin shtresat e vetvetës, ku stili ndjeshëm që është përdorë në këtë vepër, forcon lidhjen ndërmjet vëzhguesit dhe subjektit. Pjesa punimit kom shku me një medium pak ma tradicional, për arsye se edhe vetë titulli dhe më thonë ekspozitës që është Existing in Temporarity, ose dhe më thonë ekzistimi në temporare ose të përkohshmën, kom dash me ndërlidh me qka është e përkohshmja, ose qka mundet me qenë abstrakte, ose pjesa vizatimit për zona, sa mundet me qenë pjesë klasike, si me dion vetë me laps, ose sa mundet me qenë dhe pjesë abstrakte, që nëse afro shafri që sa vija që e formojnë një portret. E për atë arsye, domethënë, kom dash dhe me prezentu që një farë lloj mënyre tashmë shkuarën edhe të ardhmën të njëjtën kohë, me anë portretit. Për shkak se pjesën më pastër që mundna me pa, domethënë, kohëve sotit është vetvetja. Edhe aty mundna me qëndru se sa të përkohshëm jemi na si vepër arte, sa viteve mundet me pa dikush në vepër arte, me thonë, a, okej, që kjo është kjo artist, edhe mundet me t'identifiku ty si që artist, në këtë arsye. 11 artist, arkitekt, profesor nga Universiteti Publik i Venedikut, pastaj profesor nga Universiteti Sapienza në Rom, kanë sjell perspektivat të ndryshme për mes vizatimit, pikturës, videoartit, projektet arkitekturës e të tjerë. Dhe të vazhdojmë prapë të ndjekim këtë shenje që përna dërgojnë të punimet tjera dhe në fakt, këta e nga artistë në ndërkombëtare, apo jo? Janë nga Italia?
Po, profesori Renato Boki është një nga profesorët e mi më të preferuar, ai është faktikisht arkitekt, por qasja e tij në hapësirë është shumë abstrakte. Edhe nëse e kemi bisedu bashkë, ai e ka parë arkitekturën si diçka më shumë se sa dështë një arkitekt që është konkretizus, pra që e ka mandjen vetëm tek çka po ndërtohet. Është shumë shpirtëror, fletë për dritën, për hijen, por fati jonë është që profesori ka zgjedhur të sjellim një projekt të tij, të cilin e ka zhvillu në 6 muaj me 2 arkitekt të tjerë, dhe mendoj që lidhet sepse çështja e gjithë projektit të tij është trupi dhe hapësira. Lidhja midis këtyre të dyjave. Më ka pëlqyer tepër shumë, po më pëlqen domethënë gjithçka këtu, përfshir edhe vetë organizimin që ka bu the curator këtu që është profesoresha Bora Kelmenti, po më pëlqen edhe sidomos tematika që është thellu përmes këtyre veprave të artit, edhe si student arkitekturës, po e gjej tepër intriguing ashtu, domethënë shumë interesante. Cila prej veprave të la përshtypje më tepër? Më ka pëlqyer The Scream, që aty që ka kjo piktura pikërisht shumë drejt, ka e pat një tematikë shumë interesante të përmbajtja, edhe besoj që e ka shtjellu një temë mjaft ashtu që ta ngjall kurrështin, më me thonë. Veprat e prezantuara në këtë ekspozit, të kuruar me kujdes nga Bora Kelmendi Beqira, janë përzgjedhur në atë formë që të neutralizoj kufint midis fushës profesionale dhe të kryohet një emëruesi për bashkët e që është eksistenca në tërsi. Dy projektet ndryshme, njëri është nga Chile, tjetëri nga Balenciaga, këtu janë dy vajza cilët kanë studiu 21 aquapark, parqe uj, aquaparke, po, të cilat nuk shfrytëzohen më. Në to ka pas shumë kujtime, dhe ato i qasen ashtu, janë arkitekte dhe përveç që studiojnë se si janë të shtrira, këto në përgjithësi, i qasen edhe në aspektin emocional. Kujtimeve sigurisht të kaluara. Këte e kam sjell veçanërisht sepse vazhdimisht në edhe në studimet e mia që bëj, tentoj të anoj duke menduar patjetër për Prishtinën dhe çka po ndodh në Prishtinë, në Kosovë, që ka të bëjë me disa trende të arkitekturës, të cilat sipas mendimit tim do përfundojnë si këto parqet, të cilat po studiojnë tani, nuk do jenë më të shfrytëzueshme. Dhe unë ti, e kushtë të tjetër që i ka shfrytëzu, do mbetet bosh, por kujtimi jonë do jetë aty. Atër, Bora, të kemi parë edhe jashtë Kosovës, dhe thotë, aq më tepër në Itali, ke qenë me punimet tuaja dhe tashmë je duke kuru një ekspozitë që vërtet është mjaftë të më thënë se sa vështirë është të kurosh ekspozitën? Faleminderit. Faktikisht, ka kohë që punoj dhe jam e përfshirë në skenën indirekt, në skenën e kulturës që ka të bëjë me artin. Pavarësisht asaj, unë me profesion jam arkitekte dhe me të drejtën nuk mund ta them që ka qenë vështirë, sepse e kam ndjerë si të tillë. Ka përcjellë çdo herë. E kam ndjerë si të tillë dhe faktikisht ka ardhur shumë natyrshëm edhe vendosja e punimeve edhe çdo gjë tjetër që ka pas të bëjë me kurimin, sepse edhe në studimet e mia ne vazhdimisht flasim për hapësirën, se si ta bëjmë hapësirën më të lehtësueshme, më që të na tregojë takimi të lehtë, të shprehemi, dhe në një kurim ekspozitash mendoj që kjo duhet të jetë kryesorja, të jemi tregimtar të mirë, të dim të tregojmë atë që kemi menduar nëpërmjet vizuales. Nëpërmjet reflektimit tematik që na sjell ekspozita Ekzistenca në të përkohshmen, bëhet të kuptueshme se si në mjaft raste kemi ekzistuar në situata të përkohshme, duke i përjetuar ato si gjendje e përhershme.